LSI i përgjigjet Sander Leshajt pas shoqërimit të Klevis Balliut. Ish deputeti i LSI-s Petrit Vasili shprehet se mbështet deri në fund politikisht, si dhe nga pikpamja njerëzore heronjt antidiktatur të Unazës së Re. Postimi Vasilit. Mbështetje deri në fund, mbështetje politike dhe njerëzore për heronjt antidiktatur të Unazës së Re. Bedeli Babalokut në Ministrinë e Brendshme, Leshaj zgjedh përfundimisht të jetë një armik i shqiptarëve të thjeshtë te Unaza e Re. Asnjë hares, asnjë tolerancë, asnjë keqardhje nuk do të ketë kur për ata si Leshaj që urejtshëm vendosen aty kundër shqiptarëve të thjeshtë. Këta të pacip dhe të urryer arrin der aty sa të lexojnë padurshmërisht si komunikatat të tyre, idiotësirat e kriminalizuara që ju dikton fjalë për fjalë Babaloku i fshehur. Ta kënë të qartë që Babaloku do t'i shesë si një kilogram fiqë këta budallenjë dhe do t'ju lërë pas për gjithë jetën një urrejtje pa kthim të popullit.